Trajneri Vllaznisë Armando Cungu vazhdon të qëndrojë deklaratës së bërë në përfundim të ndeshjes Skënderbeu Vllaznia për sa i përket mbrojtësit Stefan Cicmil. Një dalje për media tekniku Kuqeblu është treguar i ashpër, duke thënë se kompetenca teknike në skuadër më takojnë vetëm mua, dhe sa të jem unë në ndrejtimin e Vllaznisë lojtari në fjalë nuk ka shanse të grumbullohet në 18-she. Unë vazhdoj të rri po të njëjtës deklaratë që kam thënë kurç, kështu që nuk do ndryshoj asnjë gjë, natyrshëm mend kompetencave të mia si trajner. Çka do të thotë, kompetencat e mia janë teknike dhe bazohen gjithmonë në fushën e stërvitjes dhe të ndeshjes. Dhe këto kompetenca që kam unë është në dorën time për të marrë një lojtar për të qenë pjesë e ekipit ose jo. Gjithmonë bëj fjalë tu për tulltu me ekipin në 18 lojtarë të përzgjallën apo jo. Në këto momente, sa të jem unë prezent në Shkodër, nuk ka shansë për të ardhur më. Në 18 që. Normal, pjesa tjetër më i takon stafit administrativ, të cilët bazë dhe kontratave që kanë mund të marrë një vendim edhe më të qartë për sa i përket e-sportistit. Cungu shprehet se ky vendim vjen pasi lojtari nuk është treguar korrekt, ndonse i kam dhënë mundësi më shumë se sa ka merituar. Më vjen keq që kam dhënë shumë më tepër hapsinë se ka merituar më ashtu. Joj, po çdo sportist i kam dhënë hapsinën e vet, e ka shprehur në lojë, e ka shprehur kaq bukur sa nuk kam nevojë për t'ju sjellë retrospektivë, nëse ka dëshirë, e kam sqaruar edhe në stërvitje jo përpara ky sportist. Sepse ka kërkuar një mënyrë informacion për arsyeim pse nuk aktivizohet. Unë gjithmonë jam profesionist dhe do flas si i tillë, bazohem thash edhe herë në fushën e stërvitjes dhe edhe në ndeshjet. Si në fushë e stërvitjes, si edhe në ndeshje, nuk ka qenë absolutisht korrekt, nuk ka qenë serioz. Çka kritikat e mia kanë qenë të vazhdueshme për këtë sportist. Tekniku Kuqeblu shprehet se nuk i tolerohet askujt që të tallet me fanelën e Vllaznisë. Nuk ka shanse as edhe një djalë, as edhe një sportist, kushdo që ofta i pregat duhet vinë për të tallë me djersën teme, me djersën e shokëve ti, me emrin e Vllaznisë Shkodër ose me një qytet tjerë, kushdo që ofshin të persona. Krisja mes trajnerit dhe lojtarit Malazez erdhi pas ndeshjes ndaj Skënderbeut, ndeshje ku pretendohet se lojtari Cicmil ka patur ndikim në rezultatin përfundimtar pasi shkaktoi dy penalti kretësisht të evitueshme.